Nonchalant, nonchalant. Din çfarë është nonchalant se s'ta nim. Si ka thonë dhe, s'ta shfrytëzoje. A e kam unë? Po, a shumë. Po ne ma. Mas me, besoj se betohem. Me që edhe pak të emocionin, pak me hek ma pak. 50 herë ma këtë, ma fort që këtë. Sidomos femrat këtë gjë. Ja. Alba fort që radijat e Dukagjinit, ato radijat e Qëre, është një san të këta të Shqipënisë. Edhe me fol budallakina dalin mençëm. Pse? Se i bën dialekti. Kështu që Alba nuk muj me qujt inteligjente. Ka dijeni dhe i Mos është ma bekon. inteligjente, Po pe di, po fol si unë po radije. foli, po, unë po foli për Albën, se këtë e Po. Ama specifikojnë se nonchalant jetë shumë me Kostani. Business television. Pse? Se Kostanin ja u tregon njerëzve një power, se thotë se çdo njeri ko qef e shef veten. Të është ty që të shofin, do më thonë, 1 milion njerëz se kanë qef më konë si ti, edhe thonë që ashtu kisha bo mëne. E, a nonchalant, kanë qef shumica me po vetëm i që frigohen. Mos më tani. Për sen. Ata dhe asta ne. E në shove këta shkova atë i lujtë kështu. Kjo lunë, kjo, Normal. kjo ko. Me shta dal pak keq, Jo. është loj, like, këtë e dina që jashtë nuk veprojna. Po, shkoj bojnë lunë. Strategjia forte, jote. Se ti i ki pos shumë dopamin, do më thonë E lumëtëri. pranoj, ke tha, unë tha, unë kanë të plas atë natë, kur ke përfundu. Unë tha, unë kanë të plas, për gjelozis, po mirët edhe këto net, me li private ma, me pas një qasë, me mërë klodin para, edhe me Që bani nonchalant. skin, a nice? Shka më lutën e me lunë me Albën. Ha? Dhe Që është më me hi getën. Ti më dhitu kesh. Unë me këta. Nonchalant. Yes. Mo e me nonchalant, ja jep lumëtërin, ja hek lumëtërin. Ja jep dopaminin, dopaminin adin ai trunin se të jepet fakikë. Ja jep, ja hek, ja jep, ja hek. Ajo krejt të trullon, këtë ja u kontroll. Se hin në fazën emocion, të shka u bo, qysh djem ma, djem lëvdoj sot sot të më dash. Tash ma, po di. që të shka një botore, të ke pa dije, pa dasht. Po kjo loja. Normal. Po s'po di cilin me shti në rend parin. A këto, Sa dush mërzue, jo, më du të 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 qëta me Leon, të Leon e kin gjep. më loj po. Të Leon e kishti me pinu, se kjo ka djenja. Tash e ka pegu i natin. Tash thot, a më ju gjujt, a mos më gjujt? Mos më gjujt dal humbi, më gjujt duhet me mujt Benite, çka me bo? Qatë në të gjuhë, gjuhë edhe ti. Edhe apet kjo bën gabime. Qëto loja? Yes. Nonchalant. Sa shka kam unë, një kërë, në publik, kur je në publik, mos jep shumë. Kur je vetë, bashk, mund është si me Klodin, a në publik. I ngacmon me fjalë. Po, në publik, publik. Para sajna. Ama nuk besoj se din gjuhën Shqipënisë e dalin ma mirë. Na tash na se dina që ashtu gjuhën, po strategjia fillon. Dialekti i bën që me Po dalë zemër. ma. Po atë ja po Albën, që shoh atje knockout. Ajo meti s'di ke shka të vërë. Jo, mat. Po, kjo din gjuhën, ama mas më të strategjia fol. Yes. E të kuptu që ta nonchalant, maje. Edhe si femën o shumë mirë. E ka forcën. E qëtu mrena, përveç meje, Se ka kush nonchalant. Se ti s'ki ndjena për kërkone. jo. Ti veç lun ping pong. Ping pong, tenis, Po. këtë të. Gu? Po, qëtu sa. Ale, po nas falë, ka shkunë. No. Po loja. Fut ditës kena ina shok apo. Normal, lojë është. Loja, lojë. S'e marrë me najtë, po me lujë. Edhe dita po shkon më mirë ku po lujna. Ku po ngacmomi, ku po shami, ku po domi. Ti kime pagu shtrajt. Shtrajt kime pagu. Shtrajt. Po qëtu puthje. E i të një? Kështu thot.